Synimi i drejtorisë vendore të policisë Durrës ishte përmirësimi në vazhdimësi i parametrave të rendit dhe sigurisë publike në qark, duke i dhënë përparësi luftës kundër kriminalitetit dhe në veçanti luftës kundër krimit të organizuar. Çdo ditë më shumë po sfidojmë në punën e përkushtimit të tyre, patë nga analiza vjetore. Objektivet e përcaktuara dhe të realizuar për vitin 2021 kanë qenë rritje e numrit të hetimeve në fushën narkotikëve, kryesisht drogat forta në masën 3%, objektiv i cili është realizuar. Unë vlerësoj shumë punën e policisë, të gjitha fushave dhe të gjitha drejtimeve të policisë së shtetit,